Zoti Berisha, kjo lufta e kurtit me ndërkombëtarët, si do shkoj kjo përplasje? Kush fiton, më ndoni? Tashherë këtu, se keni bisedu gjatë ju, pa u kyqë, unë edhe më keni kriju 1 milion tema, për cilat në disa nuk keni të drejtë. Nuk është të mirë të interpretuar gjërat pa ndërlidhur me dokumentacionin që është zhvilluar në procesin politik edhe që do ta determinoj edhe rrugën përpara të raport të Kosovë Serbi, sepse në këtë emër janë bërë. Për shembull, atje u paraqyente se do të hyjnë bare prapë me thasa në zezën e Kutadion, nuk do të hyjnë, do të hyjnë përmes sistemit bankar. Por në këtë rast, jo përmes sistemit bankar të Kosovës. Atëherë çfarë do të ndodhë, se nuk e kam zonën e vogël atje. Ta jap një, sa të them, zyrtare, pa përdorem. Një bankë e jona, filiali në shtetit tjetër, pa? E ka blerë bankën, filialit e bankës serbe që janë në përnklava në Kosovë, dhe kjo pretendon me që janë njësë asistemi bankar brenda asociacionit dhe komunat asociacionit. Pra, gjithë qka që pëndu, është ndërlidhur me statutin i cilë është pranu tashme, dhe pjesë të tjilë është por implementur, si që në energjia dhe dinari, e shumë tema tjera se ka një ditash, mjërë tjeshtë. Ajo është parë duhet të. Zdo atë qënë që qeveria e merë për ta kurë ndikimin e Beogradit, si që keni thonë ju, është i mirëqarë. Edhe, duhet me e të kësu, ka në bëndë dhe qeveri tjera për para tjilë aksion, e manin men e treni, a tëre zrazastimit të gjuri që te, ka pas shumë operacione tjera. Mirë po, nuk ka në bëndë marketing politik me të. Kur të e ka këtë gabim, çdo gjë që po bën është detyrë kushtetuese, nuk është ka bën diçka të jashtëzakonshme. Por gabimi është se po bën marketing këtyre temave edhe po i kanë nënshtrojnë nga çështje ligjore në kauza politike. Strukturat paralele dhe çdo